Joe Biden dhe Donald Trump kritikojnë ashpër njëri tjetrin në debatin e parë presidencial. Demokratët të shqetësuar nga paraqitja e dobët e presidentit Biden në përballjen me kundërshtarin Trump. Iranianët votojnë në zgjedhjet presidenciale pas vdekjes së Ebrahim Raisit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit e Amerikës Ditari. Unë jam Klementina Senkollari. Në këtë emision, ndër të tjera, do të keni mundësi të ndiqni. Dy kandidatët, Joe Biden dhe Donald Trump, u përballën dje në debatin e parë presidencial. Paraqitja e presidentit Biden u cilësua dobët duke nxitur shqetësime tek demokratët nëse ai duhet kandidojë apo jo për një mandat tjetër. Në këtë emision, ne do të njohim gjërësisht mbi qëndrimet e kandidatëve, si dhe mendimet e votuesve dhe të ekspertëve mbi paraqitjet e tyre. Në Shqipëri, popullsia e vendit në vitin 2023 rezulton të jetë të kurur me 15% krahasuar me 12 vjet më parë. Të dhënat e censusit të publikuara sot dëshmojnë se numri i banorëve në vend ka rënë me 429.000 banorë. Presidenti Joe Biden dhe ish presidenti Donald Trump u përballën dje në mbrëmje në debatin e tyre të parë, ndërsa mbeten rreth 5 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve presidenciale. Tonet her pas here të nxehta dhe qëndrimet krejt të ndryshme mes së dy kandidatëve, që nuk janë zyrtarizuar ende si të tillë nga partitë e tyre, janë dëshmi e një polarizimi që ekziston në shoqërinë amerikane. Debati nisi pa një shtrëngim duarsh me syre që ishte paralajmëruar edhe nga zyrtarët e fushatës Trump, që bën të ditur që përpara përballjes se ish presidenti nuk ishte në plan që t'i jepte dorën presidentit. Zoti Biden dhe rivali i tij republikan Donald Trump kritikuan ashpër njëri tjetrin mbi çështje si ekonomia, aborti, emigracioni apo politika jashtme. Ky ishte debati i parë në histori mes një presidenti dhe ish presidenti, po ashtu i pari mes dy kandidatëve më të moshuar presidencial në historinë e vendit. Presidenti Biden, 81 vjeç, dhe ish presidenti Trump, 78 vjeç. Për më shumë detaje rreth debatit të djeshëm, po lidhemi tani me kolegen Menada Zaimi. Menada, përpara debatit kishte pritshmëri të shumta, sidomos për presidentin Biden, nëse ai do të përballonte dot apo jo debatin për shkak të moshës, dhe për ish presidentin Trump, nëse ai do ta ndërpriste rivalin, sikurse bëri 4 vjet më parë. Cili është vlerësimi sot për debatin? Klementina, ajo që u pa dje në mbrëmje ishte një ish president i cili që në fillim të debatit projektoi besim dhe siguri, por që shpesh gabonte dhe i shtrëmbonte faktet, dhe nga ana tjetër presidenti Biden që hezitonte her pas here dhe kishte vështirësi për të përfunduar mendimin apo për të përforcuar argumentet. Ai u shfaq relativisht me pak energji, kishte lëkundje të her pas hershme të zërit, duke bërë përpjekje të sforcuara në disa raste të lidhte argumentet e tij dhe shpesh vështirësi për të përfunduar mendimin. Më të mëdha u vënë re në 15 apo 20 minutat e para të debatit, në vazhdim u duk sikur presidenti e mori veten. Megjithatë, ekspertët thonë se kjo ishte një nga paraqitjet më të dobta të tij. Yes, so certainly not the opening debate performance that President Biden wanted. Kjo nuk është paraqitja që presidenti Biden donte në debatin e parë, sidomos në 15-20 minutat e para. Historikisht, në këto lloj debatesh, presidentët që kërkojnë të rizgjidhen kanë probleme, sepse nuk kanë debatuar për 4 vite, janë të zënë me udhëheqjen e vendit. Por e njëjta vlen edhe për Trumpin, i cili e nisi mirë. Pra, pavarësisht përgatitjeve që bëri, duke shëndruar e izoluar në Camp David për një javë, presidenti Biden u shfaq i ngurtë. Ai mund të ketë qenë i ftohur, por kushdo që ndoshi fillimin mund të ketë shqetësime serioze mbi moshën dhe aftësinë e tij për të udhëhequr vendin. Mendoj se 15-20 minutat e para mund të konsiderohen si paraqitja më e dobët ndonjëherë e një kandidati, padyshim më e dobta e një presidenti që kërkon të rizgjidhet, një fillim shumë i ngadalt. Dhe për të gjithë ata që duan që ai të fitoj, rreziku është i madh. Duke marrë parasysh gjithçka që ndodhi, është për të të ardhur keq. Klementina, kishte plot pikpyetje edhe përpara debatit, nëse formati do të funksiononte dhe nëse do të kishte një përsëritje të përplasjeve, sikurse ato që shoqëruan debatin me syre në vitin 2020, që la një shije të hidhur për shkak të kandidatët nëprisnin në mënyrë të vazhduar njëri tjetrin.
formati kryesisht funksionoi, por kjo megjithatë nuk e shndroi atë në një debat interesant. Menada, për te paraqitjes së dy kandidatëve, cilat ishin çështjet kryesore që u ngritën gjatë debatit mes tyre? Çështjet kryesore që u ngritën ishin ekonomia, emigracioni, sulmi i dhunshëm ndaj Kapitolit më 6 janar të vitit 2021, aborti, por dhe politika jashtme. Ajo që ka u vure ishte se Zoti Trump i shmange shpesh përgjigjeve të drejtë për drejta mbi pyetjet ose jepte fakte të pavërteta. Nga ana tjetër, presidenti Biden pati vështirësi të qartësonte argumentat e tij. Për shembull, lidhur me 6 janarin, Zoti Trump tha se një numër relativisht i vogël njerëzi shkuan në Kapitol dhe në shumë raste ishin futur nga policia, gjë që nuk ishte e vërtetë. Dy kandidatët u përplasën edhe për sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës. Presidenti Biden akuzoi kundërshtarin se donte të nxirrte Amerikën nga NATO duke rrezikuar zgjerimin e luftës. Presidenti Trump ripërsëriti qëndrimin e tij se lufta nuk do të kishte ndodhur po të ishte ai në detyrë president dhe kritikoi ndihmat që Washingtoni i jep Ukrainës. Një nga çështjet për të cilat presidenti Biden goditi kundërshtarin e tij ishte ajo mbi demokracinë, duke quajtur Zotin Trump rrezik për demokracinë. Njeriu i vetëm në këtë skenë i dënuar për krime është kundërshtari im, tha presidenti, i pyetur nga moderatorja nëse do t'i pranonte rezultatet e zgjedhjeve. Zoti Trump tha se do t'i pranonte nëse ato do të ishin të drejta. Megjithatë, ai ka thënë më herët se demokratët po përgatiten të manipulojnë zgjedhjet dhe ka lënë të kuptohet se rezultati që nuk e nxjerr atë fitues ka shumë mundësi të jetë i manipuluar. Menada, sot shumë tituj të parë, gazeta është të printuar apo të publikuara në internet, im shonin paraqitjes së dobët të Zotit Biden, por edhe marrëdhënies jo të mirë të Zotit Trump me faktet që përmendet dhe ti. Si e kanë lexuar kampet respektive debatin dje? Me njëherë, pas debatit, njerëzit e Zotit Trump e shpallën fitoren, e panë atë si një paraqitje të jashtëzakonshme të ti, që përcaktoi dhe tonin e fushatës në vazhdim. Në kampin demokrat nuk ishte entuziazëm, ishte një konfirmim i shqetësimeve të tyre mbi moshën e presidentit dhe pamundësinë e tij për të përballuar një debat edhe atë dje. Madje ata nuk i qetësoi dhe fakti që Zoti Biden dhe ndihmësit e tij thanë se ai kishte probleme me fytin për shkak të një ftohje që kishte marrë. Disa demokratë kanë hedhur pikpyetje se çfarë duhet të bëjë tashmë presidenti dhe po shtrojnë mundësinë e zëvendësimit të tij. Vetë Zoti Biden, i pyetur nëse ai do ta konsideronte mundësinë e tërheqjes nga gara, tha se jo, nuk do të tërhiqej, duke shtuar se është e vështirë të debatosh me një gënjeshtar. Ekspertët thonë se më shumë se sa një fitore Zoti Trump, debati i djeshëm ishte një paraqitje e dobët e Zotit Biden. Menada, faleminderit për këto informacione që na përcolle. Ndërkohë duhet thënë se debati i dieshëm u ndoqi nga miliona amerikan. Korrespondentja e Zërit të Amerikës Dora McQuarr bisedoi me disa votues dhe sjell reagimet e tyre mbi paraqitjet e kandidatëve. Në të gjitha qytetet amerikane, nga New Yorku në Los Angeles, nga Michigani në Las Vegas, përfshirë edhe pasagjerët e një fluturimi nga Minneapolis për në Miami, miliona amerikanë ndoqën debatin e parë të kësaj fushate zgjedhore, midis presidentit Joe Biden dhe ish-presidentit Donald Trump. Në mesin e grupeve pro ish-presidentit Trump, votuesit sugjeruan se paraqitja presidentit Biden tregon se ai nuk është i përshtatshëm për të rrisë zgjedhur president. Nuk dua të tregoj mungesë respekti për të moshuarit, por Zoti Biden gatron shumë fjalët. Nuk mendoj se ai është i përshtatshëm për të qenë udhëheqës. Unë mendoj se është vërtet e vështirë për çdo qenie njerëzore ta shikoj këtë debat dhe të thotë se Zoti Biden është i përshtatshëm për të qenë presidenti ynë. Ai po përmbaj mjaft. Do të doja shtë e kështë sumuar më shumë, por e kuptoj që duhet jetë i sjellshëm. Unë mendoj se Zoti Donald Trump ja doli mirë, ai e ruajti gjakftësinë. Përshkuesit e tjerë të debatit ishin të zhgënjur që kandidatët nuk ju përgjigjin drejt për drejt disa pyetjeve, duke përfshirë atë për zotimin e Zotit Trump për të dëbuar miliona migrant pa dokumente nëse fiton zgjedhjet.
Ish presidenti Trump nuk ju përgjigj pyetjes nëse do të dëbonte 13 apo 14 milion emigrant, gjë që do të ndante bashkëshortët e fëmijët nga njerëzit që kanë jetuar këtu për 20 apo 30 vjet. Disa u ankuan që nuk morën përgjigje as për rritjen e kostos së jetesës. Gjatë Bidenit është rritur inflacioni, gjithçka është bërë shumë e shtrenjtë. Gjërat janë 3 apo 4 herë më të shtrenjta sesa ishin gjatë presidencës së Trumpit. Mendoj se disa nga pyetjet nuk po marrin përgjigje nga kandidatët, kjo që është për të ardhur keq. Një grup i mbështetësve të presidentit Biden në Los Angeles u përqendruan në temat e diskutuara në vend që të vlerësonin paraqitjen e kandidatëve. Trump is a complete liar. Everything he says is just one lie. Trump është gënjeshtar. Ai kur nuk do ta mbroj negrave. Ai nuk do të mbroj pakicat, do të na fusë në më shumë luftra. Në këtë vend nuk po ndodhin shumë krime nga emigrantët. Ish presidenti Trump po thot këta vetëm që të nxjerr mbështetësit e tij dhe të krijojë një vend ksenofobik dhe racist. This is hard to watch. Është vështirë të shikosh diçka që gënjen rregullisht publikun amerikan. Biden po tregon vërtet kujdes për të drejtat e grave. Kanë mbetur më pak se 5 muaj deri në ditën e zgjedhjeve. Votuesi do të kenë një mundësi tjetër për të vlerësuar kandidatët në debatin e radhës, i cili të mbahet më 10 shtator. Për më shumë informacion mbi debatin presidencial, qëndrimet e kandidatëve mbi çështjet kyçe, mendimet e ekspertëve mbi paraqitjen e zotit Biden dhe zotit Trump dhe ballafaqimin e fakteve mbi pasaktësitë e thëna nga dy kandidatët, mund vizitoni faqen tonë të internetit në adresën zëriamerikos.com. Në Shqipëri, popullsia e vendit në vitin 2023 rezulton të jetë kurur me 15% krahasuar me 12 vjet më parë. Të dhënat e censusit të popullsisë të bëra publike sot dëshmojnë se numri i banorëve në vend ka rënë me 429.000 banorë. Profesori i njohur i demografisë Arjan Gjonçaj shpjegon se dukuria e emigracionit shihet si faktori kryesor së bashku me rënjen e shtesës natyrore të popullsisë si pasojë uljes së lindjes. Siç e njofton korrespondenti ynë Arman Mero, afro 600.000 shqiptar rezultojnë të jenë larguar që nga viti 2011. Të dhënat e sotme të censit të popullsisë tregojnë se vendi gjendet përballë rënjes më të fortë të banorëve. Nga pak më shumë se 2.8 milion në vitin 2011, vitin e kaluar, popullsia banuese ra në 2.4 milion, gati 15% më pak, ndërkohë që krahasuar me vitin 1989, Shqipëria ka humbur një të katërtën e banorëve të saj. Arjan Gjonçaj, profesor i demografisë në London School of Economics në Angli, shpjegon për Zërin Amerikës arsyet e këtyre shifrave. Ajo që është kryesor, mesazhi kryesor që është popullsia e Shqipërisë vazhdon të bie. Bie me një ritëm më të lartë se sa në periudhën përpara. Kjo për të dy arsye, siç thash, emigracioni dhe lindshmëria. Plaga më e madhe mbetet emigracioni. Sipas Institutit të Statistikave, emigracioni ka ruajtur thuajse të njëjtën tendencë si dhe në periudhën 2001-2011 me një mesatare për 50.000 personash në vit të larguar ose 600.000 shqiptar që kanë lënë vendin në 12 vitet e fundit. Por po sipas censit të deri në 2023, afro 108.000 të tjerë janë rikthyer ku afro 26.000 vetëm vitin e kaluar. Sipas profesor Gjonçajt, me rritjen e mirë të ekonomisë shqiptare, mund të kemi edhe një kthim të trendit pozitiv. Madje disa nga ne mendojmë që mund të jetë brenda 5 vjetëve të ardhshme. Problematike shfaqet shtesa natyrore e popullsisë me një rënje progresive të lindjeve. Të dhënat paraprake për vitin 2023 flasin për 24.000 lindje dhe 22.000 vdekje. Krahasuar me vitin 2011, lindjet janë të kurur me gati 30% dhe mbi 50% krahasuar me vitin 2001. Ky fenomen së bashku me migracionin dhe rritjen e jetëgjatësisë po çon në plakin e popullsisë. Mosha mesatare vitin e kaluar shkoi në 42 vjet e gjysmë sipas censit, duke u rritur me 7 vite krahasuar me 2011-ën. Të dhëna tregojnë se 1 në 5 banorë është mbi 65 vjeç, ndërkohë që ky raport ishte 1 në 9 në censin e vitit 2011. Kjo tregon që popullsia po plaket, por ky nuk është fenomen i ri. Ne dimë që Shqipëria ka shpejtësinë e plagjes më të madhe në Europë. Dhe plagja vjen si rezultati i emigracionit, pra si rezultati i rënjes së njerëzve në fuqinë punëtore.
Profesor Gjonçaj thotë se janë dy probleme që duhet të trajtohen lidhur me moshat e treta. Problemi i parë është kujdesja sociale. Neve kemi traditë që kujdesen fëmijët për prindrit, tash nga ana demografike nuk ka më fëmijë. Fëmijët ose janë në emigracion ose kalim çmëri të vogël. Pra nuk ka motra vëllezë që të kujdesen për prindrit. Dhe ne nuk e kemi traditë kujdesen institucional. Dhe e dyta është kujdesi shëndetësor me rritjen e përqindjes së popullsisë të moshën e tretë, ne dimë që me plakën rritet në sëmundjet kronike. Dhe kjo kërkon ose një parandalim, politika parandalimit të sëmundshmërisë kronike ose të përmirësohet sistemi tërshjar që të përballoj sfidat që vijnë me plakën. Të dhënat e censit sollën dhe një panoramë të lëvizjeve të brendshme emigratore, të cilat kanë thuar që gati 1/3 e popullsisë të përqendrohet në qarkun e Tiranës me një rritje prej 1.2% krahasuar me 12 vite më parë, ndërsa vetëm bashkia e kryqitetit numëron afro 600.000 banorë. Në ndryshim nga viti 2011, ka një përmbysje të raportit të meshkuj femra, këto të fundit rezultojnë të jenë 50.4% e popullsisë. Ato janë po ashtu në superioritet të ndjeshëm ndaj meshkujve dhe sa i takon formimit universitar. Më shumë se gjysma e femrave kanë përfunduar studimet e larta kundrejt vetëm 33% të meshkujve. Sa i takon besimit fetar, të dhënat e censit nuk kanë ndonjë surprizë. Ata që janë deklaruar se i përkasin besimit musliman janë mbi 1.1 milion, të cilëve ushtohen dhe 116.000 musliman bektashin. Të kryshterët katolikë zënë vendin e dytë me mbi 200.000 besimtar, ata ortodoks me 176.000 dhe 9.700 janë deklaruar të kryshterë ungjillor. 10% e popullatës nuk është përgjigjur pyetjes rreth besimit fetar, ndërsa 4% janë deklaruar ateist. Për Zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Opozita protestoi sërish sot përpara Bashkisë së Tiranës duke kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Disa drejtorë bashkiake janë arrestuar nga SPAKU për afera korruptive dhe protestuesit dyshojnë se në to është përfshirë edhe zoti Veliaj. Ata dogjën disa goma makinash në sheshin para Bashkisë dhe goditën ndërtesën me vezë dhe flakadan tymues. Policia përplas me disa prej tyre gjatë përpjekjeve për të fikur zjarret. Kjo ishte protesta e 14 e protestuesve opozitarë që nga muaj maj, kur SPAKU arrestoi disa drejtorë të bashkisë dhe punonjës të agjensive pranë saj lidhur me aferën e dyshuar të kompanisë PSD. Zoti Veliaj u distancua nga vartësit duke theksuar se përgjegjësitë përpara ligjit janë personale. Gjykata themelore në Prishtinë dënoi sot me më shumë se 20 vjet heqje lirie 4 persona në akuzën për përfshirje në vrasjen e politikanit lokal serb Oliver Ivanović 60 vjet më parë, ndërsa të dyshuarit për vrasjen ndodhen në Arati. Oliver Ivanović, i cili udhëhiqte nismën qytetare serbe Liria, Demokracia, Drejtësia, u qëllua para zyrës së tij në veri të Mitrovicës më 16 janar të vitit 2018, në një periudhë kur ai ishte shndruar në një kritik të ashpër të qeverisë së Serbisë dhe listës serbe, subjektit kryesor politik të serbëve në Kosovë. Mosish njofton korrespondenti ynë Leonard Sheo. Një gjykatë në Prishtinë dënoi të premte me mbi 20 vjet heqje lirie 4 persona në akuzën për përfshirje në vrasjen e politikanit lokal serb Oliver Ivanović 6 vjet më parë, ndërsa të dyshuarit për vrasjen ndodhen në Arati. Gjykata themelore në Prishtinë dënoi me 4 vjet e 6 muaj heqje lirie Nedeljko Spasojević, ish pjesëtar i policisë së Kosovës për veprën penale, pjesëmarrje në grup të organizuar kriminal. Marko Rošić u dënua me 10 vjet heqje lirie për veprën penale të pjesëmarrjes në një grup të organizuar kriminal që organizoi një vrasje. Dragiša Marković dhe Žarko Jovanović, të dy ish pjesëtar të policisë, u dënuan me nga 4 vjet heqje lirie për veprën penale të keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Gjykata e shpalli të pafajshme Silvana Arsović, ish sekretare e zotit Ivanović, ndërsa ditë më parë në mungesë prova Shula Ilirë dhe i akuzuari Rade Basara. Zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë dhe lista serbe, subjekti kryesor i serbëve të Kosovës, i quajtën dënimet e 4 serbëve si të montuara politikisht dhe që kanë për qëllim kriminalizimin edhe më tej të popullit serb në Kosovë. Oliver Ivanović, i cili udhëheqte nismën qytetare serbe Liria, Demokracia, Drejtësia, u qellua para zyrës së tij në veri të Mitrovicës më 16 janar të vitit 2018. Në periudhën para se të vrite, ai ishte shëndruar në një kritik të ashpër të qeverisë së Serbisë dhe të listës serbe, subjektit kryesor politik të serbëve të Kosovës, që është themeluar dhe mbështetet nga Beogradi.
Oliver Ivanovic u vra ndërsa ishte në pritje të rëgjikimit në akuzat për krime lufte kundër popullsisë civile. Në janar të vitit 2016, një gjykatë drejtuar nga Misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit e shpalli atë fajtor dhe dënoi me 9 vjet heqëlirie në akuzat për krime lufte, ndërsa në muajin shkurt të vitit 2017, çështja u kthye në rëgjikim nga gjykata e apelit në Kosovë. Të dënuarit e sotëm për përfshirjen në vrasjen e tij u arrestuan në disa operacione në veri të Kosovës në vitin 2018, ndërsa procesi gjyqësor filloi në vitin 2021 nën akuzat për pjesëmarrje ose organizim të grupit kriminal lidhur me veprat penale, vrasje rënd dhe veprën penale keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Akt akuza përmend gjithashtu ish-nën kryetarin e listës serbe Milan Radojčić dhe afaristin Zvoko Veselinović, si udhëheqës të grupit të organizuar kriminal që kreu vrasjen. Të dy janë të sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Milan Radojčić kërkohet nga drejtësia në Kosovë pasi mori përsipër përgjegjësim për sulmin 24 shtatorit të vitit 2023 ndaj policisë Kosovës në veri, gjatë të cilit u vra një oficer i policisë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheju, Prishtinë. Pjesëtarët të komunitetit serb u mblodhën sot në Gazimestan afër Prishtinës për të kremtuar Vidovdanin, siç e quajnë serbët ditën e shënvitës përkajsisht të 635 vjetorin e betejës mesjetare të Kosovës. Në vitin 1389, ushtritë e Ballkanit u mundën nga ushtritë e Perandorisë Osmane, me çka edhe filloi sundimi 500 vjeçar osman në Evropën juglindore. Serbët e kremtojnë për vjetorin si ditë të fitores së tyre shpirtërore dhe dëshmi të pranisë së tyre në Kosovë. Kremtimi në Gazimestan kaloi pa ndonjë incident, ndërsa policia e Kosovës nuk lejoi që pjesëmarrësit të mbanin mbi shkrime nxitëse. Peshkopi i kishës ortodokse serbe në Kosovë, Teodosje, tha në një liturgji në manastirin e Graçanicës se Kosova është vendi i shenjtë për popullin serb, ndërsa kritikoi institucionet e Kosovës për sikurse tha ndalimin e hyrjes në Kosovë të patriarkut serb Porfirije të marrë pjesë në kremtime. Autoritetet në Kosovë nuk kanë komentuar për këtë pohim. 35 vjet më parë, në përvjetorin e betejës së Kosovës, ish presidenti serb Slobodan Milošević shpalli, siç thuhej, bashkimin e Serbisë me rënimin e autonomisë Kosovës dhe paralajmëroi luftrat e përgjakshme që çuan në shkatrimin e ish Federatës Jugoslave. Iranianët votuan të premten për të zgjedhur presidentin e ri pas vdekjes Ebrahim Raisit nga rrëzimi i helikopterit me cilin ai u thonte. Iranianët duhet të zgjedhin mes katër kandidatëve të cilët janë besnik ndaj udhëhesit suprem, në një kohë që zemërimi publik është shtuar dhe po ashtu edhe trysnia perëndimore. Zgjedhjet përkohen me rritjen e tensioneve në rajon për shkak të luftës mes Izraelit dhe grupeve aleate të Iranit, Hamasi në Gaza dhe Hezbollahu në Liban, si dhe shtimit të trysnisë së perëndimit lidhur me programin bërthamor të Iranit. Ato nuk pritet të sjellin ndonjë ndryshim të madh në politikat e Republikës Islamike të Iranit, por rezultati mund të ketë ndikim në zgjedhjen e pasardhësit të Ayatollah Ali Khamenei, udhëhesi suprem 85 vjeçar të Iranit në pushtet që nga viti 1989. Zgjedhjet mund të ndikojnë politikën e jashtme dhe të brendshme të Iranit. Një trup mbikëqyrëse e përbërë nga 6 klerik dhe 6 jurist të rreshtuar në krah të Khamenei vlerësuan kandidatët dhe miratuan vetëm 6 nga 80. Dy kandidatë të vijës së ashpër vendosën të mos merrin pjesë në garë. Ndërsa Teherani shton sulmet ndaj televizionit të diasporës iraniane, një grup avokatësh po punojnë me zyrtarët amerikanë për siguruar mbrojtjen e gazetarëve. Siç njofton korrespondenti i Zërit të Amerikës, Liam Scott, një ekip ligjor po zhvillon takime me ligjvënës amerikan dhe zyrtarët e lartë për të shtuar ndërgjegjësimin lidhur me përpjekjet e Teheranit për të mbyllur gojën gazetarëve që raportojnë rreth zhvillimeve brenda në Iran. Transferimi i një redaksie lajmesh për te oqeanit brenda NATO-s nuk është një veprim i lehtë, por kjo është situata me të cilën u përballë ekipi i televizionit Iran International me qendër në Washington, pas një serie sulmesh ndaj kolegëve të tyre në Londër, që çuan në mbylljen e përkohshme të zyrave britanike vitin e kaluar. Objektivi i tyre ishte të ndalonin transmetimet e televizionit ndërkombëtar të Iranit, por ne nuk mund ta lejonim të ndodhte kjo.
Duhet të bënim gjithçka të mundur për të vazhduar transmetimet. To keep the channel on air. Sulmet kanë qenë të shumta, që nga dështimi i atentatave, goditje me thikë në Londër dhe kështime serioze që detyruan fshehjen e një gazetari në Suedi në muajin qershor. Besohet se pas tyre sulmeve qëndron Irani. This kind of threats are... Për fat të keq, këto lloj kërcimesh janë në rritje. Për momentin, objektiv janë gazetarët e televizionit Iran International, por nuk ka arsye për të besuar se do të përfundoj me kaq. That it will stop there. Teherani është një nga 10-ra qeveri që vepron të gjithë botën për të mbyllur gojën kritikëve. Iran for many years targeted journalists on its own. Për shumë vite Irani vuri në shënjestër gazetarët në territorin e tij. Ndërkohë Teherani ka krijuar një industri shtypje ndërkombëtare në shkallë të gjerë, duke vënë në shënjestër gazetarët jashtë vendit për të mbyllur gojën. Try to silence journalists reporting. Ministria e Jashtme e Iranit, televizionin Iran International, po takohet në Washington me ligjvënës, zyrtar të shtëpisë së bardhë dhe grupe ekspertësh për të rritur ndërgjegjësimin. Avokati Mark Steven thot për Zërin e Amerikës se qeverit prirën të reagojnë vetë ndaj sulmeve. And it's time that I think we can... Është koha që shtetet të bashkëpunojnë dhe të ndajnë përvojat. That they're sharing knowledge. Të rrezikuar nga hakmarrja e Teheranit janë edhe familjet e gazetarëve që ndodhen në Iran. Zoti Përpanqi thot se pothuajse të gjithë gazetarët iranian që ai njeh janë përballur me një lloj trysnie. Truth can never become normal. Kërcënimet nuk mund të normalizohen kurrë. Asnjë gazetar nuk duhet të përballet me asnjë lloj kërcënimi, sidomos kërcënimin e jetës. Life-threatening stress. Një ligj amerikan që ka marrë emrin e gazetares së Zërit të Amerikës, Masi Alinejad, kërkon vënjen e sanksioneve ndaj atyre që përdoren nga Irani për të ndërmarrë sulme. Avokatët kërkojnë që ligjvënësit të luajnë një rol më aktiv. And were it not for brave journalists. Po të mos ishin raportimet e gazetarëve të guximshëm, pavarësisht rrezikeve, thjesht ne nuk do dinim se çfarë po ndodh brenda Iranit. Kjo është diçka që duhet ta shqetësojë çdo amerikan. Kjo është arsyeja pse të gjithë ne duhet të ngrejmë zërin për lirinë e shprehjes dhe të drejtën e gazetarëve për të raportuar pa frikë. And for the right of journalists to do their job without fear. Ndërsa avokatët e tyre kërkojnë zgjidhje fajgjata për t'i mbrojtur ata, ekipi i gazetarëve të televizionit Iran International vazhdon punën e tij për të informuar audiencën brenda Iranit. Forcat izraelite kryen sot sulme duke goditur me tanke më në thellësi në dy zona në veri dhe jug të Ripit të Gazës, ndërsa autoritetet shëndetësore palestineze që kontrollohen nga Hamasi thanë se nga sulmet në Rafah u vran 11 persona. Banorët e Hamasit thanë se tanket kryen sulme në perëndim të lagjes Shakush në Rafah, duke detyruar mira të zhvendosur që të largohen nga kampet dhe të drejtohen qytetit të afërt Han Yuni. Ushtria izraelite nuk komentoi mbi këto sulme. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për së drejti në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com, se dhe në Facebook dhe YouTube. Faleminderit për vëmendjen tuaj.